Ju përshëndes shikues të ekranit të Premium Channel, jemi së bashku me ofertën e ditës në formatin ku ju njiheni me resortet më në zëtë momentit të cilat më pas shëndrohen kështu në pushime tuaja verore. Sot do të pushojmë tek një resort i cili vjen nga familja e madhe e Fan & Sun. Bëhet fjalë për Fan & Sun Smart Club Prestige, një resort i cili bën bashk të gjithë familjen për shkak sepse është ideali sidomos për pushimet familjare. Do të gjeni dhoma të cilat janë të ndarë në kategori të ndryshme, duke ofruar komodimin absolut perfekt për të gjithë familjen. Do të keni dhoma të cilat janë ideale për ata që duan pushimet në çift, por edhe për ata që duan të pushojnë së bashku me fëmijët e tyre, do të keni të gjithë hapësirën e nevojshme për një qëndrim sa më komod. Secila prej dhomave do t'ju ofrojë pamjen fantastike të kopshteve plot gjelbërim, por edhe pishinave të shumta të Fan & Sun dhe më pas do të keni shansin të provoni të gjithë kuzhinën me 5 yje që ky resort sjell përpara jush. Në konceptin bufet do të gjeni të shërbyer në restorantin kryesor, mëngjesin, drekën dhe darkën, por në restorantet me menua la carte do të keni të shërbyer shije internacionale, të cilat mbeten në dorën tuaj, secila do të jetë e preferuara juaj. Do të jenë plot 3 restorante dhe 3 bare në dispozicionin tuaj për të akomoduar secilin për jush dhe për të shërbyer të gjitha shijet që ju vinë në përmend. Do të keni ushqim nga orët e para të mëngjesit deri në mbrëmje vonë, për shkak sepse do të keni edhe një kënd të dedikuar me ushqimet snack për të konsumuar ato gjatë kohës që jeni duke shpenzuar orë të tëra buz pishinës apo buz plazhit privat, për shkak sepse do të keni 2 opsione në dispozicion. Në rast se dëshironi të provoni të gjithë magjinë e detit mesdhe, sigurisht që zona e plazhit privat do të jetë atje në dispozicionin tuaj për të shijuar rrezet e diellit në shezlonet të cilat janë shumë të rehatshme, por edhe të vendosura në distancë nga njëra tjetra për të ruajtur atë intimitetin, por edhe të gjithë qetësinë e nevojshme që fundja të gjithë ka nevojë kur janë me pushime. Por në rast se nuk jeni shumë fansa të ujit të kripur, sigurisht që mund të shijoni pishina të cilat janë të shumta në varësi të thellësisë, por edhe adrenalinës që dëshironi të përjetoni për shkak të rëshicave të ndryshme që ndodhen atje. Është një vend ideal për të gjithë familjen, ku pa diskutim fëmijët do të kenë edhe një kënd të dedikuar, ku stafi i profesionistëve do të ndihmojë ata që të argëtohen me programe të ndryshme argëtuese, por edhe edukuese, duke mos lënë pas asnjë moment rëndësinë e rëshicave të shumta që janë atje, sepse jam e sigurt që ato do të jenë atraksioni më i madh sa i takon të vegjëlve tuaj. Një tjetër kënd mjaft interesant duhet të jetë pa diskutim zona e lojrave, ku do të keni shansin të provoni voleybollin në plazh, por gjithashtu basketbollin, tenisin për të gjithë ata që janë fansa të sporteve dhe aktiviteteve sportive, por në rast se dëshironi të keni pushime edhe më relaksuese, sigurisht që zona e spas është në dispozicionin tuaj për t'ju shërbyer me masazhe të ndryshme, të teknikave të ndryshme, por edhe me trajtime të tjera kuruese për të arritur atë balancin perfekt midis mendjes, shpirtit dhe trupit. Por ka edhe një kënd tjetër të dedikuar për të gjitha zonja dhe zonjushat që duan të marrin trajtime estetike dhe të bëhen edhe më shumë të bukura përpara se të bëhen gati për darkat fantastike që organizohen në këtë resort, ku do të gjeni shërbime të ndryshme me shfaqje të ndryshme, me animator, por edhe me DJ që do t'ju mbajë zgjuar deri në orët e para të mëngjesit. Si gjithmonë, vast tour operator mendon që të sjell përpara jush vetëm resortet më të mira, por njëkohësisht edhe çmime të reduktuara. Telefononi në 069 70 13 13 1 ose kontaktoni me çdo agjenci Vast Member, pasi si gjithmonë ata kujdesen deri në detajet sa i takon rezervimit tuaj, por njëkohësisht edhe për t'ju dhënë kështu shpjegime ekstra sa i takon një resorti elitar me 5 yje, sikurse Fan & Sun Smart Club Prestige është dhe ofron pushimet familjare për të gjithë familjen. Kështu kemi bërë në fund me ofertën për ditën e sotme. Do të shihemi sërish në episodin e radhës me një tjetër resort për të prezantuar. Deri atëherë, mirupafshim.